Teknologjia duke cekashtuar stilin e jetës sedentare, duke reduktuar aktivitetet sportive, sidomos nga ana e të rinjve. Por këtë të shtun, dhjetra nxënës të shkollave nëndëvjeçare në Tiranë ju bashkuan maratonës Fun Run në qendër të kryeqytetit. Gara e cila filloi në sheshin Nën Tereza, përshkoi një segment me gjatësi prej 2 kilometrash, duke përfunduar në sheshin Skënderbej. Kemi ardhur këtu jo vetëm për të fituar, po dhe për të qenë pjesë e një gare shumë të fuqishme që ka qenë sot. U kënaqa. E shijova. Kita po e smarja jon, edhe pse sfituam, nuk do të thotë që u humbje. Kënaqur për të fituar. Jo për të fituar. Është e dyta herë, është edhe vitin që kaloi dhe do vazhdoj të marr pjesë përsëri në aktivitet, edhe ditë të tjera. Fitues të maratonës së vogël u shpallën Julieta Çeku dhe Edi Devole. Vrapimi të rinjve i paraprin maratonës së madhe që do të zhvillohet të dielën në Tiranë. Dua shumë që Tirana nesër të jetë një kartolinë e një Shqipërie europiane, një Shqipërie të pastër, e një Shqipërie me njerëz sjellshëm, e një Shqipërie mikpritëse, edhe një Tiranë që është e hapur për të gjithë turistët, duke qenë se nesër kemi mbi 45 shtete të botës që do vinë Tiranë. Dua që nesër gjithashtu të na ndihmoni për maratonën. Nuk e di sa për jush do na ndihmoni që të jeni vullnetar, që të ndihmoni duke shpërndar ujin, të ndihmoni turistët e huaj për t'i treguar ku janë destinacionet në Tiranë, të ndihmoni dikë që të kaloj fundjavën në Tiranë duke i dhënë ide se si mund të shpenzoj sa më shumë kohë, po dhe të vizitoj sa më shumë pika në Tiranë. Gara Fun Run zhvillohet për të katërtin vit radhazi dhe synon të shndërohet në një traditë për nxënësit e kryeqytetit.